Një aksident i rënd rrugor ka ndodhur mbrëmjen e së martës në Durrës. Aksidenti ndodhi pranë vendit mazoleumi i dëshmorëve, ku një automjet tip Ford mësohet se përplasi një punonjës policie të qarkullimit rrugor. Si pasojë e këtij aksidenti, mbeti i plagosur efektivi Gentian Hoxhalli. Ai u dërgua me urgjent në spitali rajonal të Durrësit, ku ka marrë ndihmën e parë shëndetësore, dhe ku ndodhet për fat mirë jashtë rrezikut për jetën. Drejtuesi i automjetit u shoqërua në komisariat për veprimet e rastit. Policia tha se e regjistroi aksidentin rreth orës 19:45 minuta në lagje me numër 9. Drejtuesi i automjetit, shtetasi me inicialet RA, është shoqëruar në komisariatin e policisë Durrës sipas policisë për veprime të mëdhenjshme. Grupi hetimor mbriti në vendin e ngjarjes për sqarimin e rrethanave të aksidentit. Kujtojmë se ky është aksidenti i dytë që përfshin një efektiv policie të qarkullimit rrugor, ndodhur në Durrës brenda një kohe të shkurtër.